mëktak primitiv, KQZ-ja e PD-s dhe PD-ja e KQZ-s, nuk bën gjë tjetër veç se një sulm politik jo ndaj një force të qendrës djathtë, por bën një sulm ndaj pluralizmit politik në Shqipëri. Partia Demokratike, forca e cila u themelua 23 vite më parë, pikërisht për të sjellë dhe për të garantuar pluralizmin politik, sistemin demokratik, konkurrencën politike në zgjedhjet e lira dhe të ndershme, bëhet sot forca politike e cila i tremet një gare elektorale, kërkon të kthejë një situatë gati të ngjashme me atë të para viteve 90, ku në garë kishte vetëm një parti. Ajo ka qenë gjithmonë një derë e mbyllur dhe nuk është se ne kemi tentuar për hir të vërtetës të trokasim në atë derë, siç edhe ata nuk kanë tentuar trokasin. Ne ndahemi në filozofi, ndahemi në objektiva politik dhe besoj se një bashkëpunim do të jetë tepër i vështirë. Gjithmonë kemi deklaruar se nuk i shohim bashkëpunimet dhe koalicionet si tabu. Ne i qëndrojmë besnik atij programi dhe atyre objektivave që ne shpalosëm gjatë fushatës së 23 qershorit. Dhe sigurisht i qëndrojmë dhe deklarimeve që kemi bërë se do të japim kontributin ton, dhe kur themi që do të japim kontributin ton për këto objektiva, nuk e kushtojmë më asnjë forcë.